keni bërdasu? Normal po. Dhe momenti me i bukur nuk dita përshkruaj, po momenti me i bukur është kur gjithë njerëzit i ke pranë, kur shkon e merë nusën është momenti me i bukur dhe kthehesh ke njerëzit e tu në shpi. Kisha të gjithë familjarët pranë vetës. E i përshkruaj pak si ishte postani barë, qëfar ju kujtoj? Ishte shumë i bukur dhe jam kënaqur pa fundin. Emocionuesi ishte kur më mori bashkëshorti edhe vëllai. Bërdasma ime ka qenë shumë e bukur. I jam martuar me shkusi. Ku e keni bërdasmën? Në shtëpi, se zakoni përpara ashtu bëhesh në shtëpi. Nëse ne e morëm në fshat. Kështu që nuk kemi ndonjë kujtim të bukur, kush e di. Ku e keni bërdasmën? Çfarë vendi? Në fshat. Çfarë zone? Vranisht, Vlorë, lumi i Vlorës. Sa nuk kam bërdasmën. Nuk e bërdasë ja, fare? Ja. Sigurisht që kemi bërdasë. Ju kujtojtë postanin në sërisë? Po, pa tjetër. Si ka qënë? Si ka qënë? Ka qënë këtë gjaj gjatë me bishtë, ka qënë kështu se ne jemi martuar në dimër, në janar. Aha, po, në 4 janar, bile. Edhe, ka qënë kështu, i bukur, i lezeqëm. I lezeqëm.